Jena të përgu që jam shku me lajmëru motorin edhe këpat, që që dini ku marrë lejen para bigit, edhe jena pak në stres. Kam jo marrë me veti juve që t'javë, pak me këqyrë që sho jeta jam mas 4-5 mujen, edhe ku jam marrë pak me veti javën e parë këtu në Gjermani, qa ka me bo e qa ka me kry. Që jam ardhë të një shok i ka shtu me matura këtu, edhe këtu vi i nreqi edhe baj tyfin e krejt. E i na ardhë me kerë, edhe me motor edhe kvat këta du të me la këtu se si kum qu kur me nreq edhe ka disa probleme, pe la këtu krejt, ma nreq krejt e tjetër herë vi i marrë. Mi gra motorit u shumë fort, po u shumë rrezik, e dini edhe vetë. Për që ata, babi jam s'ka qef unë e hiq mi gra motorit, po duhet me pas shumë kujdes edhe nuk ban mi vozit shpejt. S'ban, po e dini vetë, pa apet që apet duhet mi fol se harron njëri. Po këtu është koha mirë qështu, nuk ka san ma të mirë si me vozit motorit. Shumë knaqet njëri. Kiri shpejt, motori shpejt, i dini vet, ki gjithë qef me provu sa e ca nek në janë na shqiptar që shina. Për kere motora. Kina qef me qu deri në fund, po s'ban. Një gabim i vogël, s'dvyn as motori, as kere, as kurgjo hiq, sa s'dvyn mo. Një gabim i vogël edhe s'dvyn jeta kurgjo mo. Që tha, ma mirë mos i bani lenë për motor. Blicat. Tranojnë blicat këtu në Gjermani. Çdo qysh e qesin. Shkatrojnë. Ma mirë si në Kosovë. I merr dënimin e i pagun për gjysë direkt. A, kthesa motori i fort. Mund hinë shpejt. Mas jam mësu në kulon atje në Prishtinë, Stuttgarti sa s'më duket më. Këtu mu ka duket mërë me kere, po në Prishtinë, Kosovë katastrofë, me dalë mas dite, edhe sabah, edhe natën, gjithë njëjtë. Shumë po bëtë luk atje. Po, se keni ide që kam që të. Po më shkoj stresi, më shkoj. Stresi i bigit. A, mirë, mirë. Që dini edhe ju pauzit e patë që shkova me lajmëru motorin, leni ku marrë para bigit, deja vu, që po m'doket, sa shpejt ka ecë koha. E di hala, një javë para se me hinë big, i ku marrë leni motorit, tani ku më lendu kamen, tani jam shku në big, tani ku më fitu, e tash jam kthy apet. Edhe e pse nuk i du Gjermanin, me një video të shkurt mundi me pa e pse hiq nuk mërzita për Gjermanin. Që, ku kështu mirë, dhe diku është mirë, kish mund me ka dhe ma shumë, po tash dhe kjeva këtu. Jam t'ju kry obligimet sa ma shpejt, edhe këtu dhe në Kosovë, edhe du më fokusu sa ma shpejt në boks. Se që që më thonë, në korrik. Du me pas meqën e parë, në korrik në gusht që ato, edhe nuk du me më rej kundërshtare, po du të me fitu une, për që ata du me pregatit mirë. Hajde, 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 jetzt, jetzt fängt's erst an, Mann. Kamera läuft. Oh. Nein. Meine Oh! Oh mein Gott, der hat geklatscht. Qysh e dini vetë, kohën e fundit jam pak pa qef. Tash jam ma mirë apet edhe du me ja nis kadal dale me ushtrime, po më vjen shumë çudi me pa vanin këtu apet, se çdo ditë jam po këtu para bigit. E, më rëndësi është tash, masi s'kum ushtru një ku të e, ushtrime big që e kom bo nuk janë ka ushtrime kështu se jam mësu me ushtru shumë ma, ma ran, edhe i kom majt, as i kom majt veten, veç kom ushtru pak me hup kohë atje, po tash është më rëndësi me ja nis ushtrimet shumë kadal. Hajde. Ka pas momente që kum duhet me nalë ushtrime puna lëndime, ja 2 javë, 3 javë, nashta edhe një muj, po 6 muj që s'kum ushtru shumë, kështu si kohën e fundit kur s'ka ndodhë edhe e shoh në trup që janë kam bin gersh muskujt. E, shumë zorë po vjen me ushtru, edhe po më duket se me ja nis ushtrimet për herë të parë. Shumë, shumë, shumë jam dojë prej formës. Shumë më duhet kur dhe i vija pet nivel që jam ka para bigit. E, me dhe kjo një ushtrime shumë mirë për dur këtu, me forcu, se ku të resh boks, duhet me ka këtu, duhet me pas të fort, se mund shumë let me thy dorën. E është një ushtrim shumë e mirë, e ka këtu, edhe munduesh, si, edhe e qon ka dale. Shumë t'i forcon durt. Nuk ka ndrysh trupi komplet. Komplet. As këta nuk janë ushtrime sot, po veç jam ka nxejna pak. Me përgatit veten, me edhe trupin, se që ka me ndodhë, edhe pak kohë. Po, normal që fillimi ka me pas shumë zorë, me gjetë veten edhe ka me hek shumë se e di që mas jam lëndu une edhe i kum lo boksin për 2, 3, 4 javë, nuk ka, qysh me tha, shumë kohë nuk ka vy për me gjetë veten apet, edhe problemi është që fillim, ti menon që me kry hala mun, po trupi s'mun. E qa ndodh nëse s'mun trupi, vi lëndimet, smuesh, edhe du të apet me pushu, apet janë nis me ushtrimi për që da, është shumë, shumë, shumë me rëndësi me janë nis shumë ka dalë ushtrimet, edhe me shku gjithë t'ju rrit, t'ju rrit, t'ju rrit, t'ju rrit. E, po, besoj që ky vlog e keni pa pak a e që kom pa në Gjermani. Ushtrimet i kom kry, shpresoj që ju pëlqej vlogi, ka ecë pak pështjellë se here se edhe osmuva dhe java e parë në Gjermani, kom pas shumë sane me kry. Fund javës kam e shku në Kosovë, i kam do obligime me kry, edhe shpresoj si të kthejna që muj me anis ushtrimet fuqishëm boks. Edhe mundi me shkru në komente, me ditë edhe qa keni qef ju me po dhe nashta. Besoj që muj me aplicu dëshirat. Kaloni mirë, shihemi në vlogin tjetër.